Se përket aspektit të jashtëm, pas ato brendshëm, po besoj vetë që kemi elaboru atë shumë, sa që mo është edhe fëmijët e kanë kuptu, po që përket politikës së jashtme, gjithsesi është një reflektim i asaj çka bëjmë ne në politikën tonë të brendshme. Gjithmonë është politika e jashtme reflektim. Reflektimi është që ne nuk kemi qeveri legjitime, edhe parlamenti ky që është formuar në shumë vonë, edhe ajo ka një, po themi, me një pikpyetje është duke lëviz, sepse që nga formimi i parlamentit, pra që nga përzgjedhja në kryetarit serb, nëse e vrejmë nga ambasadat e Kuvendit nuk ka pas një urim, nuk ka pas një, po themi, një bashkëpunim me parlamentin që të vazhdohet tutje, pra ka një hezitim të ambasadat e Kuvendit se çka ka ndodhur dhe si ka ndodhur. Pra në një farë mënyre, politika jone e jashtme ndërlidhet me këto elemente, po ashtu e keni qeveri legjitime e cila askush nuk i shkon në zyre, edhe këto janë elementet të cilat ndikojnë drejt për drejt në mos avancimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare. Një vend i vogël, edhe nëse vetë i ka të gjitha parakushtet, e ka vështirë të arrijë kushtin, po një vend i vogël i cili është izoluar, e ka çështjen e shtetit ende nuk e ka të zgjidhur në arenën ndërkombëtare, dhe një shtet i cili ka probleme kaq shumë të brendshme, imagjinoni sa vështirë është që të arrihet diçka shumë e vogël. Normalisht partnerët tanë ndërkombëtar, sidomos po flasëm për vendet e Kuvendit, sepse ato janë bërthama e gjithçka që ka ndodhur në Bashkimin Evropian dhe në SBA. Normalisht ato kanë bashkëpunuar me të gjitha qeveritë, edhe me këtë qeveri në largim, por esenca është që ne duhet ta dimë se çka po dëshirojmë ne. Pra në farë mënyrë nuk ka një konsenzus brenda shoqërisë se cilat janë prioritetet tona, si duhet ato t'i zgjedhim, pra nuk ka një bashkëbisedim as mes elitës politike, as intelektuale për asaj se çka kërkohet nga ne dhe çka mund ne të bëjmë dhe në favor të kujt është. Pra vetë logjika është që marrëveshjet me BE-n dhe me SBA-n duhet me analizu kujt i konvenojnë dhe kujt si konvenojnë. Pra e dim përgjigjen. Pra ato nuk i konvenojnë vetëm Rusisë edhe Serbisë që ne mos të kemi marrëveshje me botën perëndimore. Pra këtu është mandej krejt logjika, mandej gjëra tjera janë sekondare, ato mund të zgjidhen, por nëse nuk e kemi të qartë që çdo marrëveshje që e kemi bërë me perëndimin, jemi këtu ku jemi bas atyre marrëveshjeve. Pra nëse flasim për Alfa dhe Omega, është marrëveshja Rambujez. Krejt tjerat janë pasojë asaj marrëveshje. Pra pozitive për Kosovën. Pra kjo logjik, nëse nuk e njekëm këtë logjik që marrëveshjet me perëndimin janë të ndëmshme për Kosovën, qysh u alodu këto 4 vite, atëherë rezultati do të jetë edhe më i keq se tash. Shikoni, edhe integrimet evropiane kanë 2 drejtime, ato teknik dhe politik. Për fat mirë, Shqipëria për viteve të fundit ka lëvizur të dyja drejtimet, edhe teknik, pra zbatimi, miratimi i reformave, i ligjeve, i rregulloreve të kompatibile me BE, dhe Shqipëria ka lëvizur në atë drejtim, edhe në teknik miratim të ligjeve. Politik, Edi Rama, kryeministri shqiptar, ka dhënë jashtëzakonisht shumë dimension asaj çështje. Në Kosovë nuk ka që nuk mungon vullneti, edhe te qeveria Kurti s'ka munguar, por unë mendoj që edhe papjekuria, edhe në farë mënyre prioritetet nuk kanë qenë që ne të integrohemi me një shpejtësi më të madhe, kur bazamentin e kemi pas më të mirë se gjitha vendet e tjera në rajon, por ngecja jonë dhe marrja jonë me një fshat diku në veri, e kemi lënë që shumica e vendit me vujt. Pra që unë mendoj që kemi mundur të kemi edhe veriun ta kemi në kontroll, por edhe agjenda dhe reforma drejt BE-s mos të mungoj, sepse ajo mandej edhe nëse ti teknikisht i arrin, niveli politik mund të na dëmtoj më shumë se sa ato teknik, sepse ato teknik kemi kohë edhe që të riparojmë nëse kemi bërë diku një gabim, por kë politik nëse bëhet një gabim, ai merr shumë jashtëzakonisht kohë me u riparu. Shembull janë për shembull masat e BE-s. Shikoni sa vështirë po është mi largu edhe pse kemi plotësuar të gjitha kushtet. Pra shikoni çfarë dami kemi bëu politik vendit tonë, edhe ndoshta pa vedi apo me vedi pa garanci.